الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد. Të gjitha lavdit, falëndërimet, mirënjohjet, lartësimet janë vetëm për Zotin e Madh, Allahun subhanahu wa taala. Ata e falenderojmë për ti fale, udhëzime, kërkojmë salavatet dhe selamet për shëndetit më të mira mbi të dërguarin më të mirë, mbi Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi shokët e tij besnik, mbi familjen e tij të ndershme dhe të pastër, dhe çdo musliman i cili ndjek rrugën e tij më të mira dhe në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndëruar xhamat, të ndëruar vëllezër, do të ndajmë disa minuta para hutbës së xumas, që shfletojmë nga libri i Zotit, nga suneti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, dhe të shoqërojmë komente, dobi, shpjegime të dietarëve dhe ulemave të muslimanëve. Jemi në librin e Imam Buhariut rahimahullahu taala, të cilin libër e ka veçuar për edukimin e muslimanit me fjalë të Zotit, me fjalë të pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe fjalë të sahabeve të ndershëm të pejgamberit ton alayhi salatu wassalam. Jemi te kapitujt e lutjeve, pastaj ka kaluar Imam Buhariu tek lutjet të cilat kanë të bëjnë me rrethana të ndryshme natyrore. Andaj edhe ka sjell kapitujt e radhës se cilat janë duat dhe cilat janë qëndrimet e një muslimani kur fryn era, kur ka vetëtim e kështu me radhë. Andaj kapitullin e radhës do shohim me lenin Allahu te bareke ve teala dhe dobit që janë në këtë kapitull, se çfarë duhet besimtarit të dinë prej sunetit pejgamberit alayhi salatu wassalam kur fryn era, kur ka vetëtim e kështu me radhë, kur ka bubullim. Thot kapitulli babu ad-du'a in rih, kapitulli duas kur fryn era. Çfarë do të thot besimtari kur fryn era? Era është prej ushtrive të Zotit. Me erë bëhen shumë gjëra. Edhe bukën që ka na e hajna ka të bëjë me faktorin e erës, me faktorin e erës, e cila e bart shiun andej këndej, pastaj e zbret Zoti i Madh xhelal xhelal nëpërmjet erës në tokë, e pastaj ajo rritet, dhe pastaj sebepe të tjera të cilat vazhdojnë me e zhvillua këtë gruan e derisa bëhet buk. Thot pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam se kur të frin erë shumë duhet të bëhet një dua. Cila është ajo duaja? Ka thënë pejgamberi alaihi salatu wassalam, kur të frin era, apo dhe siç thot Anas ibn Malik, kur frynte erë fort, pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam bënte këtë dua: Allahumma inni as'aluka min khairi ma ursilat bih wa a'udhu bika min sharri ma ursilat bih. Ka thënë pejgamberi alaihi salatu wassalam, o Allah, kërkoj prej teje khairin me të cilin është dërguar kjo erë, sepse ajo bart edhe khair, po bart edhe azab. Pastaj ka thënë, dhe kërkoj mbrojtjen tënde që të më ruash nga sherrri që e bart kjo erë, nga sherrri që e bart kjo erë. Kjo është duaja e parë që ka bëu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka fry era. Hadith tjetër që ka nxjerrë Imam Buhariu, se pejgamberi alayhi salatu wassalam gjatë fryrjes së fortë të errave, çfarë ka bë? Ka bë këtë dua. Ka thënë Allahumma laqihan laqima. Ka thënë alayhi salatu wassalam, o Allah, bëje këtë erë pjellore, bartës të mirave, dhe mos e bën shterp, se ka mundësi veç me fry erë edhe kur gjo, vetëm i prapton disa drum, bën disa dëmtime, apo mirë po nuk sjell diçka të khairit. Dhe këtë kjo për urtësinë e Zotit te bareke ve teala. Hadith tjetër që ka sjell, pastaj do të ndalim me të gjitha rën me rën. Hadithin e radhës që ka sjell Imam Buhariu në kapitullin të cilin e ka vendos, e ka quajtur babun la tasubbu rih. Kapitull mos e shani erën. Kapitull mos e shani erën. Andaj ka ardhur hadith nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ka thënë alaihi salatu wassalam, edhe pse ky hadith kjo merret sikur hadith megjithse ka ardhur nga sahabët si transmetim, mirë po për shkak të
natyrës së këtyre gjërave, se era është diçka e cila është e jashtëzakonshme. Dhe çfarë duhet të bëjmë lutje, këta sahabët e kanë mësuar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ka nga Ubej se ka thënë la tasubur rih fa idha ra'aytum minha ma takrahun faqulu Allahumma inna nas'aluka khayra hadhihi ar-rih. Ka thënë Ubej radhiyallahu anhu, ka thënë mos e shani erën. Sepse njeriu për shembull kur dëmtohet për ndonjë fenomeni natyror, ka mundësi me e shah. Edhe plot njerëz i shahin, e ofendojnë. Apo i ofendon kafshët, i ofendon fenomenet natyrore për një dëmtim të cilin ka mundësia atina me i pasndodh. Thot mos e shani erën. E nëse shihni diçka që juve ju dëmton apo juve në keq për asaj çka e shkakton era, atëherë thuni: o Allah, kërkoj khairin e kësaj fryme. Kjo fryme fort, kjo erë fort. Dhe khairin me të cilin është dërguar kjo frymë, se kjo frymë është e urdhëruar, ajo nuk vepron vetë, e ka urdhëruar dikush. Kush është ai? Allahu subhanahu wa taala. Pas e ka thënë: dhe thuni: o Zot, kërkoj mbrojtjen nga sherrri i kësaj ere dhe nga sherrri që e bardh kjo erë me veti. Gjithashtu ka ardhur hadith nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ka thënë alaihi salatu wassalam: ar-rihu min ruhillah. Era është prej ushtrisë Zotit, prej rahmetit Zotit. Zoti e dërgon ata. Ajo nuk ec vet. Ajo është e qetë. Pse fryn era? Se Zoti e urdhron. Dhe urdhon me përpikmërinë më të saktë, me ilmin e tij absolut. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam: ta'ti bir rahme wal azab. Era vjen edhe me rahmet, edhe me azab. Apo nëse vjen e qetë, bëhet flllat. Nëse vjen e ashpër, frikson. E nëse bëhet edhe më ashpër, atëherë dëmton. E mund me kon azab. Zoti na ruaj nga azabi i Zotit xhel xelalu. Fala tasubbuha. Ka thënë alayhi salatu wassalam: mos e shani erën. Mos e shani erën. Walakin sallallahu min khairiha. Ama çka do të më bë? Lypni pe Allahit khairin e kësaj ere. Lypni pe Allahut të mirën e kësaj fryme. Wa ta'awwadhu billahi min sharriha. Dhe kërkoni mbrojtjen e Allahut, pra mbrohuni te Allahu, prej Allahut, që mos t'ju godet sherrri i kësaj fryme dhe i kësaj ere. Këto janë 4 hadithe të cilat i ka sjellë Imam Buhariu rahimahullahu teala mbi duat apo për duat që duhet të bëhen kur fryn era apo kemi të bëjmë me fenomenin e erës. Çka duhet mësojmë nga këto hadithe të nderuar xhamat ne si musliman? Dikush ato gjë për tash sa të fry era, po për ditë ka mundësi me fry era. Dhe ne sikur që shpresojmë që kjo vap me u qetësue, çka jemi të shpresuar mu bë flllat. Ai flllat është erë. Ajo erë ka mundësi mu rrit dhe mu bë vërshim, sikur që u bë para disa ditëve. Dhe pastaj dëmton. E mirë, në këtë fenomen, na çish duhet më apo? Ne duhet e para të ndërum xhamat ta dimë se këto janë sebepe e ne kena punë me Zotin. Atë mësimi i parë që mësojmë nga lutjet e pejgamberit alayhi salatu wassalam në erën e fortë dhe frymën e fortë është që ne gjërat i lidhim me Zotin e Madh subhanahu wa taala. Këto janë sebepe e kush i bën këto sebepe? Rabbul Alamin. Atë mësimi i parë që mësojmë të ndërum xhamat, cila është që mos lidhemi me sebepet, por të lidhemi me atë i cili shkakton sebepet. Pra era sado që frin fllart, mirë, qetë, apo fort, apo ashpër, apo deri në azab, ajo se ban vetë ata. Ata e ka dërgu dikush. E neve pejgamberi alayhi salatu wassalam na mëson që ne të lidhemi me atë i cili e ka dërgu, jo me këtë dërgumën. Kjo është e dërgume. Ai i cili e ka dërgu është Rabbul Alamin. Andaj mësimi i parë që ne e marrim nga ky varg lutjes të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është që ne mos lidhemi me erën, se erën s'kish ka i banti. Erës nuk i çka i ban. Ai çka e ka lshu erën me atë ki punti, me Zotin e Madh subhanahu wa taala. Andaj shikoj pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam me çdo fenomen natyror i lidh të njerëz me Zotin. I lidh të njerëz me Rabbul Alamin, me Zotin e Madh te bareke wa taala. Dhe ti e shef se njerëzit për shembull në raport me fenomenet natyrore janë larman, varësisht për besimin që ka Rabbul Alamin dhe Zoti i Madh te bareke wa taala. E dyta cila të ndërum xhamat është bashkimi mes në fenomenet natyrore
në mes frikës dhe shpresës. Selullahe min khajriha wa ta'awwadu billahi min sharriha. Lut në Allahun t'ja jep khajrin e kësaj ere dhe lut në Zotin dhe kërkoni mbrojtje për Zotit t'ju ruan nga sherrri kësaj ere. Te zemra e besimtarit gjithmonë bëhet bashk çka? Shpresa për rahmet dhe tuta për azapit. Që kjo është një besimtar i mirë. Edhe tutët mos ta dënojë Zotin, ama edhe ka shpresë. Ne zakonisht i shohim njerëzit që ulën dhe strehohen në taraf, në skaj, në qosh. Qishë në qosh? Këtë mirë ka mu bo, këtë hajrë ka mu bo. Nuk o kjo bash e duhura. Apo? Dhe tjertë vështutën, vësharë ka me ndohë. Jo, vla, as kjo. Ne lusim Allahun dhe shpresojmë rahmetin e tina. Apo? Dhe nëse e mërti 8 miliard njerëz, shumica për i tëre a gëzojnë shnet, a kitë smut janë? Ja, shumica dërmuse e njerëzve janë shëndetshëm. Shumica dërmuse e njerëzve janë shëndetshëm. Smut janë me gishtë, numërohet. Smut janë me gishtë. Dhe nëse e merë me haltane, shumë e thjeshtë, a ma shumë ka të smut atë shnosh. Ti dilë këshëri njerëzve që shlevizin, ma shumë ka të shnosh se sa të smut. Dhe më thonë, rahmeti Allahu të maj ma se sa smundja. Po këta syve shiko, besimtari duhet gjithmonë me mbledh në mes shpresës të Zoti dhe frikës për Zotit. Ne edhe shpresojmë, edhe frigohemi. E kjo është sekreti zemrës. I mbledh të dijat, edhe tutët edhe shpresojnë. Edhe tutët edhe shpresojnë. Dhe kjo nuk e shqytme. Dhe disa njerëz janë mësu vetëm me një njërë. Ja, thëtune, ja tut na ja s'ka. Ose ja shpresoj, ja, jo nuk ka. Edhe kjo. Imam Ahmedi e ka përshkruar frigën dhe shpresën e muslimanit si dy krahët e zogit kur fluturon. Ka thëna fluturon me një, me dy. Me dy krahë. Pra balanci i zogit kur fluturon, i plumbit kur fluturon, është me dy krahë. Edhe muslimani ecë me shpresë edhe tut. Asnjëherë mos e ndal shpresën, ama asnjëherë mos e ndal tutën. A keni pa njëri kur e drejton makinën e vet? Edhe jep gaz, ama se hek kamën për frenit. Ai nuk frenon vazhdimisht, e mban balans. Mirë po është gjendje gatishmërie për frenim sa herë që kërkon nevoja. E nevoja ka mundësi me kërku, jo kur do ti. Ka mundësi dikush kalon shpejt, me njëherë frenon. Apo, kështu është dhe jeta besimtarit. Ai vazhdimisht është mes shtypjes gazit dhe frenit, për me mujt me mri, me selamet dhe të venit që ka po do. Njëjtë është edhe rruga e ahiretit. Ec tutët derit mrije në skajnë e duhur të tina. Tjetra, mësimi i tretë që nxjerrim nga të hadithit pejgamberit alayhis salatu wassalam, të lutjet që i bën te Allahumma laqihan la aqima, o Allah bëje këtë erë pjellore, e cila bart me veti khajr, shi, bereqet, e ushqen tokën dhe e nxit ushqimin. Dhe mos e bën shtarp. Ka mundësi bje uj shivi madh, veç bandam kur gjo khajrës nuk shofna. Varsisht prej asaj qka ne e meritojna. E treta qka mësoj për kësaj të ndërum gjëmat, që ne ta pranojmë se khajri, e mira edhe e keqa nuk janë dorë të fenomeneve natyrore. As dielli nuk nxe pse ju ka tek me nxe. A ndodh dielli me thanë, ti përvloj qëto si vjetë se mo e të prunta. Ja, nuk ka dorë kur gjo. As hana, as dielli, as yjet, as qiu, as era, as toka nuk veprojnë vetë. Krejt i cakton Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj thëtë Allahu gjelëgjane në Kur'an, inne fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafi l-lejli wal nahar. Në krijimin e qiejve dhe të tokës, në ndryshimin e natës dhe të ditës, dhe në rejtë që ecin në qiell, dhe në anijen e cila ecë dhe lundron në det dhe oqean. Qa ka këtu? Këtë është e Zotit Gjelle Gjelalu. Andaj në mëson pejgamberi alayhis salatu wassalam që të mirat dhe të këqijat mos mbyllim fenomene natyrore. Një erë keqe, ajo ka mundsi erë keqe të ka dëmtu tije. Po kush e ka shlu ata? Andaj shikoj pejgamberi alayhis salatu wassalam gjithmonë na lidh neve me Zotin e Madh. Pi atje. Nëse vjen rahmet pitina,
Nëse vjen dënim pi gjunave tua, ama Zoti e ka shluar ata. Zoti e ka shluar. Andaj duhet gjithmonë t'i lidhim fenomenet që ndodhin me Zotin e Madh subhanahu wa taala. Hadith të Gjibrailit, kur e kemi mësue 6 shtyllat e imanit, që i din krejt musliman, cila është e 6-ta, en tu'mine bil qaderi khajrihi vë sharrihi, ti besosh qaderit, edhe të khajrit edhe të sherrit. Kur lidhet njeri me Zotin e Madh Gjelle Gjelalu, sebepi nuk e tut, ama sebepin as nuk e mohon. Qa do më thonë kjo? Qa do më thonë kjo? Mos u tut pi sebepeve, mos u tut pi smujës, mos u tut pi erës, mos u tut pi... Ka njerëzi si nëzinjet pa kavaja, apo bëjnë shi i madh, e thot i hinë ati, hinë mbyllët, kujtot se... Jo, mos u tut, ka dole, se ti ki pun me Zotin, ti s'ki edhe ku hik pi atina, ti ku do shme hik a të zë, ejnë me të kunu ju drik kumul maut, Allahu subhanahu wa ta'ala thot, ku do që t'jeni, vdekja ju zë, ti pi vdekja sun hik. Andaj, muslimani, me këto lutje që ne kam mësue pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, çka na ka mësue? Që ne zemrën me lidh me Zot, e kur të lidhet zemra me Zot, pi sebepit nuk tutet, pra pi erës nuk tutet, pi shiut nuk tutet, pi tërmetit, në realitet na tut pi Zotit i cili ka shlu këtë tërmet. Në realitet tut pi Zotit të Madh i cili ka mundësi na merr me vërshim. Dhe tjetra nuk e mohon sebepin. Çfarë do të thonë nuk e mohon sebepin? Kjo nuk i bet që ti mos mi murë sebepet, që mos me të hiu i shpi. Jo. As nuk e mohon sebepin, as nuk tutut pi sebepit. Gjithë të gjërat i lidh me Allahun subhanahu wa taala. Andaj për shembull marrë insanin. Insani jo prodhim i martesës. Apo çiftëzimi i burrit dhe gruajës e ka sjell insanin në dunjë. Apo edhe pse kjo është sebeb, po na e dim se Zoti e ka pruar. Zoti ka pruar. Pra bashkon mes sebepit dhe kujna dhe besimin në Zot se ai e ka bërë këtë. Subhanahu wa taala. Andaj pranimi se gjithçka lidhet me Zotin e Madh subhanahu wa taala. E katërta të ndërum xhamat është kur ndryshojnë fenomenet prin shi, në diell, pi vap, ftoft, pim ftoft, nxat i madh, frime madhe, shi i madh, apo në këtë këto fenomene, çka na e kujton pejgamberi alayhis salam? Çka me kujtue? Keni pa njani mi një herë sa të fënije, thot e kam lani dritare qenë ma ban lom. Thot shkoj kerri, pas në arru gjama qenë. Nuk i kujtohet që të shka. Apo, mi një herë i kujtohet dhe një sebeb i cili ka të boje me materialin e tina. E pejgamberi alayhis salam, çfarë po na mëson me këtë lutje? Kur ka një ndryshim në qiell, e një ndryshim në tokë, një frim, një erë, një shi, një nxet, një vap. Gjatë këtyre ndryshimeve, mos më të kujtu ti se xhamin vallaj lash qel, e ka na bollom kere, ki kërë shkoj. Jo, kujtoja Allahun subhanahu wa taala. Kujtoja Allahun Gjelle Gjelalu. Zoti na i ban neve këto ndryshime me kujtu Jo me kujtu ti xhamin tanë qel që e kilon. Leje mo xhamin tanë qel. Apo, nësë më dojnë ati mshele xhamin, ama jo ti çdo fenomen natyror me lidh me shpinën tane, me kerrin tanë, me duqanin tanë, a u dëmtove vlla? Atë kishin ti uj, kënë të regula kjo. Po gjatë ati fenomenit, kush atë të kujtue? Ka një të madhnue Allahun Gjelle Gjelalu. Andaj duhet fenomenet natyrore me na kujtu Zotin e Madh Gjelle Gjelalu. Nuk ka një ndryshim që Zoti e ban në univers, vetë se qëllimi jo me ta kujtu Zotin. Kret, çka çon Allahu e kujtimin? Çdo sen çka vjen në dunjë, çdo e mirë çka vjen në dunjë, Zoti do me ta kujtue Allahun subhanahu wa taala. E kur na gjithçka shfrytëzojmë e nuk na kujton Allahun, nuk jena busullën e kena humb. E kur të humbet busulla, a ma ketë se me hub kohën. Sepse njeriu, nëse është duke ecë me një vend, edhe hub drejtimin, vakt ka. Apo, ose ju ka ngushtu vakti, edhe ju ka ngushtu edhe i ka hub drejtimi. Cilin du të me gjithë mas pare? Drejtimi. Ka do me shku? I ki edhe 1000 kilometra rrugë, a me ki hub udhën. Ti ja ma mirë njerë me përcaktur rrugën e sakë se ka kemi shku, se sa ti me hangër në vakt. Se funi furit edhe i vakt ka mu hargjue, e ti ki me mbet prap, pa pra e kri punën. Për këtë asyri në ndryshimet natyrore, qëfar? Në mëson pejgamberi alayhis salam, se çdo lëvizje në univers ka për qëllim për kujtimin dhe madhrimin dhe lartësimin e Zotit Madh te bareke ve teala. Tjetra të ndërum xhamat, shiko.
Çka tha pejgamberi alayhis salam apo Ubeji prej sahabëve, se ka hadith tjetër, la tasubur rih, mos e shani erën. Mos e shani erën. Kjo çka tregon? Se njerëzit në gjahiljet me fenomenet natyrore janë çfarë? Janë pozicionuar në pozicionin e sharsit. Njëre keqe edhe janë nisë me shah, runa Zot. Kira realisht ata e shah se bebi që e ka që Zoti. Sa jo erë vetë nuk ecë. Apo, nëse për shembull njeriu e drejton makinën, edhe i mshon dikujna, edhe dëmton, runa Zot. E njëri më thon, "Kërri keq valla." Ka. Kush ka të tu këtë kërë? Filani. Apo, nuk ka dikun që kanë shti në burg kerrin. Ja, ka shti shoferin. Sa ajo është përgjithës për ata. Apo, shembulli Allahut është më i lartë. Ne zakonisht ka me bë, do na me shoh kerrin. Pse me shoh kerrin Allah? Po dikush e ka shtyr ata, e ka kontrolluar ata. Pejgamberi alayhis salam ja ka heqë cilësi xhailetit, arabëve. Dhe pastaj normal që këtë muslimanëve si rezultat i përhapjes të kësaj të shumë prej muslimanëve. Çka tha alayhis salam? Mos e shani erën. Kjo është me ta bë tërbije gjuhën. Sado që e vështirë që është një fenomen, sado që era është e fortë, shiu i madh, mos e shaj. Sepse po e shave, ti e shan Allah. Sigur që ka thënë pejgamberi alayhis salam hadith, se ka thënë Allahu subhanahu wa taala hadith qudsi, biri i Ademit e shan kohën. A realitet e shan Allah. E kush e ka ditën në dorë? E han, e marr, sahati, një e gjys, kush i ka në dorë këto? Kush i ka po këto? Rabbul Alamin. Ti kur e shan kohën, kur e shan shiun, kanë të shoh. Po kush e ka shlue? Rabbul Alamin. Andaj e bën tërbije pejgamberi alayhis salam gjuhën e muslimanit, çfarë? Mos u shaj. Mos u shaj. Nuk do të më kanë kjo efekti i parë joti, çau vabe kjo. Jo. Thuaj subhanallah, sikur do të them të hadithe të tjera të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj ka bën tërbije pejgamberi alayhis salam një musliman që kur ballafaqohet me ndonjë fenomen, apo a vret gishtin, a lëndohesh, a prishet diçka. Njerëzit zakonisht lidhen me të shabe. Ja, si të qëlloj për një herë mirë. Këtë prisht të mbinë muë. I dëgjoni fjallë të njerëzit. Thot, s'kam në falë për o gjavë. Shka ka e prisht bjerë mundorë. Po nuk o marë qashtu. Nuk o qashtu. Gjithë shka është të lidhë me kaderin e Zotit. Gjithë shka e ka shkrujt Zotit. Gjithë shka ecë dhe lëviz në këtë univers me urdhën e Zotit subhanahu wa ta'ala. Ti lidhë me Allahun subhanahu wa ta'ala, se nuk krim pun kjo lafi jot. A e bani të keqen të mirë? Jo. Kitë prisht ta mu mbin. Edha u baj mirë kjo? Jo. Andaj, kjo veç e shqetson zemrën, e ranon zemrën. Edhe ma e keqja, hinë gjuna dhe hinë mëkat me Allahun subhanahu wa ta'ala. E gjashta, prej mësimeve që ne kam su pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, me këto hadithe të lutjeve, kur ka frim, kur ka erë, kur ka shi, e kështë mëra, cila të ndërum gjëmat, është mos ti kundërvihemi gjërave që ilshon Zotit madh xhelle xhelalu. Të mësohemi, të bindemi kaderit Zotit. Mësohu me etë në rrjedhojën e kaderit. Se po i dale kaderit kundër, vështiro jeta. Kaderi e ka një trajektore, një vika hec. Edhe ti nëse i del kundër, paramendoj me dal një kerrit 300 orë, 200 orë, edhe kerri ranë, ose një kamionit, ose një autobusit, ose një trenit, edhe me dal me thonë i fort jam une. Ja, kaderi Allahut është për të i kësaj që ka mundet me ta mërim imaginata. Kur gjo nuk janë këto mjete shpejta, të forta, që ka një drejtim. Treni e merë një drejtim, dhe të nësi del kundër, apo për me shfridzu treni dush me hip në tren, me ecë me ta. Nëse i del kundër, të mytë, s'ka zgjidhe tjetër pa të mytë. Apo, e tani e kemi kaderin e Zotit, e ka një vija jo, e do me mëni që aty. Gjithë shka ecë me kaderin e Allah. Për me shku jeta mirë, shko ka ato ecë kaderi. Mos shko kundër. Sepse atërë nëse nuk pajtohesh me kaderin, kriot nervoza. Por nervoza jote nuk e ka kudretin me ndruhe kaderin e Allah. Njën e thot, tim jam o gjo. O pse jetë tim ti, kur gjo së ndryshon? Kur gjo?
Sikur që e shamja e erës, kur gjë nuk ndryshon. Shka do që shash, nervozosh, qetësosh, bezdisësh, kjo vijen e trajektorës kaderit isë nuk e ndryshon. Andaj për tjetu mirë dhe kanqëm, qka do të me bo? Ka ato heckë, qështu. Andaj për shemë, ne e kemi rasin matran që i ndodh njerit, vdekja. Nervoza jote, e kajt me jote, vajtimi jote. Pse ka ndalu për nga me rësam vajtimin? Sepse vajtimi është kundërshtin dhe i kaderit. Pse vdiq? E qa do me bo? Hajde ka dhëmë, a i vdiq. Apo vdiq filani, vdes familjari, edhe ti e kije pajtimin dhe kundërshtimin. Kundërshtimi jote kur gjo fajtës ba. Ja. E maj mira cila është me thonë inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ta Allahu tjena, ta e kina më këthije. Edhe ato shka pajtohen, edhe ato shka spajtohen, i gjalli nuk, i dekti nuk njallët. Kur kush me të kajt me se ka qut dekmin, kur kush me të vajtu me se ka qut dekmin. E kjo shembull për ta kuptu se çdo kundërshtim dhe kadereve të Zotit nuk e ndryshon kaderin e Zotit hiç. E çka do të më bë? E jo ti është vetëm i mor sebepat. Tjetra kur gjë nuk takon tyje. Por këtë arsye na mëson pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, çka na mëson? Që ne mos i kundërvihemi kadereve të Zotit. Ose ka shlu frymën, ti vesh takon, ja Rab, khairin e kësaj o Zot, runa pisherit sajna, ama jo më kundërvije. Jo më kundërvise, ajo nuk nalët. Ajo nuk nalët me rizallukun as me idhrimin e kurkujna. Ajo e qënë vijen e vetë. E ti shko që ajo ka të heci kur shtrati i lumi që e ka vijen e vetë. Tjetra, shiko këtë dobit që e ka nxjerr nga hadithet e pejgamberit alayhi salatu wasallam gjatë lutjeve kur ka fry era. Për dikan me fry era kur gjo nuk ka. S'ka vakte me menu për erën, s'ka vakte me menu për shiun. Ama po i bani dam, veç Zoti i madh diçka folaj. Veç Zoti i madh diçka folaj. Veç Zoti i madh diçka i shkon në mene e tutut me fol. Allahu e dim mas mirë ti çka menon ai për Zotin e madh. Shembull ja ka mush ujë Allah i shpijen. Ha? A kisa e ka ndrejsh drejt. Ja, çka shkon menja për Zotin? Çka shkon menja për Zotin? Kjo është provë. Zoti s'tin sprovë. Edhe ta teston, ta nxjerr. A ke pa sikur uji kur vjen shi i madh e nxjerr bërllogin jashtë. Pi kanaleve del çka smos. Pse? Se ka ai çaty ka bërllogi. A njerëzit bërlloget i kanë zemër. Veç vjen një sprovë provokon edhe nxjerr. Vjen një sprovë e provokon edhe e nxjerr. Andaj pejgamberi alayhis salam neve na mëson që në këto fenomene, edhe pse janë ditore, frima, era, shiu, vapa, janë ditore për ditë ndodhin. Mirë po pejgamberi sa çka do? Që rutinat ditore mos më na kalue çështu, si zakon. Jo mi boj ibadet. Ja, frima vjen ta nxjerr duaja. Era vjen ta nxjerr një lutje. Shiko, pejgamberi alayhis salam dëshiron që nga çdo fenomen, nga çdo pak frima, nxjerr një lutje. Sepse ti për lutje je krijuar. Kjo është sekreti i lutjeve. Kjo është sekreti i lëvizjeve të fenomeneve, që ti me të nxjerr lutja, me ta nxjerr Allahun i dua. Apo? E ka njerëz që nuk i kujtohet kjo. Duhet me nxjerr një dua, nxjerr një dua. E nxjerr një dua pa pas. Ti për shembull, mos me paskon frikë, me paskon këtë rahat, s'u ke shkujtuar. Ama ta turbullon pak, apo e ti ta nxjerr duaja. Kjo është për urtësive të Zotit xhelel xhelalu. Allahu e din çish funksionon njeri. Ai ka krijuar. Njeri mos me kon smundja. Valla nuk e ul krijet. Mos me kon belat, nuk e ul krijet. Mos me kon testat të ndryshme që Zoti ja çon njerit, vështirësitë, ai se ul krijet. Wallahi nuk e ul krijet. Po shifni mbretnit. Pse mbretnit nuk e ulin krijet? Sa të janë sprovuar me begati, me pushtet, me fuqi. Ai ul krijet veç kur i vjen belaja, veç kur i vjen trishtimi. Faraonat në Egjipt kanë jetuar në saltanatin më të madh të mundshëm, ndërkohë që njerëzit kanë dek për bukë. Në Egjipt kanë dek për bukë. Ai ka bëu këtë tjetër jetë me një vend. Edhe njëjta ndodhe me neve. Pastaj mas kalimit disa viteve zbulojna se dikush ka jetuar në mesin ton, apo dhe ka bëu jetë mbreti, ndërkohë që dikush mezi se ka nxjerr bukën. Me kjo kadero, kjo caktimi Zotit te bareke, kjo ndryshohet. Zoti ka sprovuar njerëzit. E çka do të na më bë? Pi këtyre rutinave me nxjerr dua. Nxjerr dua mbi çdo fenomenit, nxjerrni lutje.
Kjo është ibadet. Pra, rutinat e përditshmërisë tonë me kalun ibadet. Me kalun në ibadet, nxjerrni tasbih. Një subhanallah, një Allahu akbar, një la ilaha illa Allah. Tjetra prej mësimeve që kanë nxjerrë dietarët nga lutjet e pejgamberit alayhi salatu wasalam, cila është të mësohet njëri me prit të mira. Me prit të mira. Andaj vërejnë çdo dua pejgamberi alayhi salatu wasalam që e ka bë, njëra është lut për hajër, pastaj është ka lut me mbroj pi sherrit. Pra, te pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam bizotron mendibi që mirë ka më bë. Mirë inshallah ka më bë. Ai se kalon. Kështu më radh. Frika ekziston. Lutja për prej të keqes ekziston. O Zot, runa pi të keqes kësajna, runa pi sherrit kësajna. Ama e ka mësu besimtarin që me pas mendim të mirë. Mendim të mirë për Zotin e Madh te bareke ve teala. Tjetra prej mësimeve që kanë nxjerrë dietarët në duat e pejgamberit alayhi salatu wasalam, cila është se ka mundësi Zoti me mbledh azapin edhe rahmetin me një sebeb. Pra një shi është një ero. Për njënin është rahmet, për njënin është azap. Dhe kjo për kudretit Allahu subhanahu wa ta'ala. Një menqurio, një trua, njëni i bëhet azap, njëni i bëhet rahmet. Si kështu, bjeshiju me të madhe. Dikujt jam ush baqën qatë sa i duhet për me akrye bereqetin, për me bae ushimin, ja ujit grunin, ja ujit farën, qka e kam bjerë. I njëti shi, qatë dit, në qatë sekund, të tjetri, ja ka mush, po drumin uj. I njëti. E që ka thënë alayhi salatu wassalam, "Ar-rihu min ruhillah, ta'ti bir-rahmati wal-'adab." Kjo është për ushtrisë Allah, era për ushtrisë Allah. Vjen rahmet dhe bashkë me ta mundet dhe me kon azabi. Andaj për shembull ka shembull ndryshëm. Një njeri për shembull, një sebeb vjen, këta të dy ndryshe e psojnë. Apo, merre për shembull, Zoti na ruaj, ata që janë sprovuar me kancer. Allah i shëroft të sëmurët e muslimanëve, me çdo lloj sëmundjeve. Po jo krejt e përjetojnë njësoj. Ka njerëzi i afron me Zotin. Thotë një shakon dalalet, shakon humbje. Zoti ma çka sprov, më u kthit e aj, me lut atë. Ai e ka ndor smujën teme, ai e ka ndor shërimin tëm. Dhe e ban këtë sprov afrim me Zotin. Afrim ka Zoti. Dhe ka ana tjetër, ka njerëz që e njëti kancer, në qatë doze ka, njësoj e ka, njëtin ven e ka, azapa për këta. Janë isme me nuk keq për Allahin, që ka ma qoj muhe, pse muhe, që ka mba one, dhe fillon me hien nga kapitulli sherrit. E njëta është. Andaj që ka për nga mbena alayhi salatu wasalam si nga kam suhe, se me një sebeb, Zoti Madh te bareke ve teala, dikuj në jabon rahmet, dikuj në jabon azap. Andaj tja shë për shemë njerit, Zoti ha qonë 10 njerëzve ka 1 vlat, apo të 10 ka 2 vlat, apo të 10 ka 5 vlat. Ama jo ketë njësoj e ka njetën. Njërën t'i bëhat e vlati rahmet, tjetë t'i njëti e vlat, qatë datë ka linë, njësoj ka linë, qatë shnet e ka azapët. Edhe t'i isha prindit kur takohen, thot ki gjelli jotëve, që moshatar, azap i madhë, shamra, ki që të vëllë alhamdulillah, mëngon, i kujdeshëm, i ullzum, njëta. Një sebepo, qaj sebepo? Menquria. Allahu gjeleja edhe besimtarit menqurien, edhe pa besimtarit menqurien, edhe kriminalit menqurien. Besimtari e shfrytëzon menqurien për me bo khajr, për me mësu fejr, për me bo të mira, për minimu dikujna. Dikush e përdor, njëtën menquri, njëtën e ka, qatë nivel inteligencë e ka, me koeficient. Ama e shfrytëzon për shumë me bo shërë. Edhe ajduti nuk ka budal. Edhe ajduti, edhe këto ajdutat që ka vedhen me letra, këto matë me qëmë se këto s'ka, a me vedhen me letër. Që kjo letra thot e ban kisha këtë procedur vla, 1 milion gjep. Procedur, sikur këtë gjithë s'ka në regu. Ama të vedh, aja të vedh. Aja me menquri e ban, me dinakri e ban, që mu du kisha këtë regu. E njëta, me njëtën menquri dikush, ban mirë. Njëti, qaj trua. Mi po varët që i shvizon. Varët që i shvizon. Andaj, prej qudirave të sebepeve është që bartin me veti edhe rahmet, edhe azap, i njëti sen. Për këtë arsye pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar që të lutemi për
khairin e sebepeve, dhe të na ruan pi sherrit atënve, dhe të na ruan prej sherrit atënve. E 10-ta prej mësimeve e që shumë e rëndësishme ndër xhamat. Çka na ka mësuar pejgamberi sa me këtë lutje? Që gjithmonë të jemi të varfër karshi Zotit, fukara karshi Allahut. Ne gjithmonë kemi nevojë për Allahun. E Allahut si duam na hiç. Allahut nuk i duam na hiç. Me dek ti, kur gjon s'bëhet. Me dek ti edhe unë, kur gjon s'bëhet. Kur gjon univers nuk ndryshon. Ha? Shiko, pos nëse Allahu xhelaluhu i jap dhënë sebeb. Pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, kur i ka vdek djali i vet, u ka errzu dilli. U ka errzu çat ditë çka ka vdek. Dhe me një herë kanë mendu disa sahabeve se kjo është sebeb që i ka vdek djali pejgamberit ton, alayhi salatu wassalam. Dhe është logjikshme me lidh këta me këta. Ama pejgamberi sa me ka largu këta. Ka thënë o ju njerëz, dielli dhe hana janë krijesat të Zotit. Ato ecin me urdhën e Allahut në xhelet që Zoti ka caktuar. Nuk errsohen dhe nuk ndriçojnë me lindjen apo me vdekjen e kujt do koft. Para më do djali pejgamberit alayhi salatu wassalam, kur ka vdek, është errsuar dielli çat ditë. Nëse ka thonë nuk është sebeb djalit tëm. Ja, nuk është sebeb djalit tëm. Me paskon na, me paskon djali pejgamberit sa ka vdek, çat ditë ka çelluar më ursu dielli. Apo mirë po pejgamberi ka thonë nuk është sebeb djalit tëm. Me na çellu neve. Me na çellu neve. Por që mund të ka ndodhur ti një musibet, edhe çat ditë tërmon midis dite. Ha? Ja në e vliauna, se i shima dritat. Ja shima njerëzve dritat. Jo, nuk ndodhë kur gjo. Gjithë shka ndodhë, Zoti që ka caktue. Qika qka ne mëson të ndërum gjëmat? Se kur gjo nuk ka e jona. Ne jemi fukara për Allah, në gjithë shka Zoti e lëviz, kretë është e tina, jeta o jonë është ndër të tina, sukseset tonë janë ndër të tina, gjithë shka është ndër Zoti Gjelle Gjelalu. Po këtë asyri në kam su për nga mërë a.s. që ne vazhdimisht të manifestojmë fukarallokin ndaj Zotit. Gjithmonë i fukara, bo fukara për Allah. Mos u shtirë zëngin. Ani pse ki parët në gjep, mos u shtirë zëngin. Ani pse ki firma, ani pse ki e çka dolloj biznesi që ki, mos zgabo me mendu se ai të sheh. Vallahi shejtani mos kujto që o let. Një dit, 2 dit, 3 dit, 1 vjet, 10 vjet. Piçi i biznesit hajna buk. A nuk i një njerëz që thonë? Alhamdulillah, ama ki zemrën e kotit për duqanin. Ki e thot alhamdulillah, ama mes me kanë duqanin. Qa mes me kanë duqanin? Qa mes me kanë duqanin? Shikot të ndërën gjëmanë, zemra lidhet për dit kapak. Për dit kapak. Për dit kapak, edhe pastaj, kur ta shifsh, ki menon se duqanin e furnizon. A nuk janë një numër i madhi njerëzve që menojnë se duqanin e furnizon? Duqanin e furnizon. E një të të po gjë, po une qatibe e kam bukën. A se kam qati, po jobe nuk e ki qati bukën. Oj ndërun nuk e ki bukën qati. Ajo është sebeb Allahu të furnizon. Bane që nuk ka hiq, a i duqan, ti prap kishe pas me hangër. Ti kusht ka ushije në bartë nanës. A nuk është në bulale mini, zotë i madhë. Ti s'ki dit, as nuk dit ku i as qka i e. Po këtë asyje në mëson për nga mberi jonë, sallallahu alaihi wasallam, kur frin era, kur bjen shi, kur ka vërqim, kur ka vap. Çka do të qëndohë për fenomeneve të Zotit Gjelle Gjelalu, që ne vazhdimisht këtë të manifestojmë me fukarallëk ndaj Zotit. O Zot, ne jemi të varfër për tyje. O Allah, na fal. O Allah, mos na dono. Kjo është lidhja në mes robit edhe Zotit Madh Gjelle Gjelalu gjatë lëvizjeve të fenomeneve. Tjetra, që ne kam mësuar pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, cila është ti dim sunetet e pejgamberit alayhi salatu wassalam, qoftë edhe diçka e cila është rutinë, apo edhe në sinin e njëri për neve është e vogël. Plot për njerëz thotë, o gjë tash unë çdo kat hije ka dal ti mësoj këto fjala, po. Ka dua për me hyrë në shtëpi. Ka dua kur del pi shtëpie. Ka dua kur hip në kerr. Ka dua kur e shlën kerrin. Ka dua kur nisesh rrugë. Ka dua kur kthehesh. Pse du të mi ditë të dua? Ka dua kur rinë në vejtore. Ka dua kur del. Çdo sen ka dua. Pse? Sepse çdo lëvizje e jotja në ta ka mundësi me ardh edhe rahmeti edhe sherri. E ti e këta qyshe përcakton me dua, me lutje te Allahu subhanahu wa taala, dhe si ne kam mësuar pejgamberi alayhi salatu wassalam. Nga kjo që kam mësojna,
Por shembull dikush për njerëz thotë, a dua ka edhe kur frinje era? Po. Ka dua kur frinje era. Ka dua kur bërë shiu. Çka më mësoni sunetet e pejgamberit alayhi salatu wassalam në përditshmëritë e juve. Merë për shembull e kije mburoja e muslimanit. Libër i vogël e kije edhe në telefon e zbrit. Mësoje për ditë. Çka më thon kur dal pi shtëpie? Një javë ditë duhet me e thonë me telefon, me libër, mos arrit 8 ditë e thu vet. 8 ditë e thu vet. Për çdo sen. Sikur që njerëzit mbështeten te sebepet e veta, te dyqanet e veta, te mençuritë e veta, besimtari duhet më anxhit edhe këta me thonë Bismillah. Apo tawakkaltu ala Allah. Mësoj këto dua të cilat i ka bë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ka vazhduar Imam Buhariu me kapitullin e radhës ku e ka ndryshuar një fenomen dhe është fenomeni tjetër që ka të bëjë me vetëtimën edhe bubullimën. Çka themi kur ka bubullim? Çka themi kur ka vetëtim? Kjo është tjetër fenomen të cilin e ban Zoti i Madh te bareke ve teala me neve. Thot Imam Buhariu rahimahullahu teala, babun ad-du'a 'inda as-sawa'iq. Duaja kur ka vetëtim. Vetëtima është prej ushtrive të Zotit. E dërgon Allahu ndonjëherë alarm dhe vorrejtje për njerëzit, sepse shpesh herë habitemi, harrohemi, çoroditemi dhe mendojmë se toka është e jonja. Dhe gjithçka është e jonja. Dhe na mujna mu vesh që shdojna, edhe mujna mu zhvesh që shdojna, edhe mujna mu jetu që shdojna. E ndonjëherë vjen vetima dhe të kallzon, o ju njerëz, në tokë të hujini, so është e juve, so është kjo univers i juve, si një kini kriju ju. Ka ardhë hadith nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ka thënë alaihi salatu wassalam, kur e dëgjonte vetëtimën apo kur bënte vetëtim qilla, çka thonte pejgamberi alaihi salatu wassalam? Allahumma la taqtulna bi sa'qik wa la tuhlikna bi adhabik wa afina qabla dhalik. Thonte pejgamberi alaihi salatu wassalam, o Allah, mos na mbet me vetëtimën tënde. O Allah, mos na mbet me vetëtimën tënde dhe mos na shkatro me azapin tënd dhe falna neve dhe na jep shëndet neve para këtyre. Kjo është duaja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu ka ardhur se kur është dëgju bubullima. Çka thot me thon kur dëgjohet bubullima? Vetëtima, ajo ndryshimi, e bubullima zani. Është trishtues. Ta prek palcën e zemrës. Çka thot me thon? Ka ardhur në hadith nga Ibn Abbasi radhiyallahu an, se Ibn Abbasi kur e dëgjonte bubullimën, çka thonte? Subhanalladhi sabbahta la. Ka thon, i madh është ai, i pastër pitmetave është ai, të cilit tyre bubullim pe madhronata. Kështu është lut Ibn Abbasi. Gjithashtu ka ardhur hadith nga Abdullah ibn Zubairi, ennehu kana idha sami'a ar-ra'da taraka al-hadith. Abdullah ibn Zubairi akon të kallzu hadith pejgamberit alayhi salatu wassalam. Akon të ka mësuar njerëzve fe. Apo Kur'an hadith pejgamberit alayhi salatu wassalam. Edhe bubullim e madhe. Çka ka bë? E ka ndal hadithin. E ka ndal mësimin e hadithit, edhe çfarë ka thënë? Subhanalladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. E ka lexuar ajetin e Zotit Madh te bareke ve teala, pastaj ka thënë inna hadha lawa'idun shadidun li ahli al-ard. Pastaj ka thënë, kjo është një paralajmërim, një vërejtje e fortë për banorët e tokës. Shiko, ne zakonisht i lexojna një bubullim e fortë. Mësani qa? Kush e shloj këtë bubullim? Për çka e shloj këtë bubullim? Cilat janë urtësitë e kësaj bubullime? Nuk i dina. Andaj, shiko, pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar për çdo fenomen me diçka me thënë. E kemi për shembull vetima. Vetima është ndryshimi i fortë. Është ndryshimi i fortë që e ban qiella. Ka ardhur hadithe, sikur që ka ardhur nga Ibn Abbasi radhiyallahu an, se vetima është melek i Zotit xhelal xhelal. Melek i Zotit xhelal xhelal, i cili e godet qiellin me urdhër të Zotit te bareke ve teala. E çka duhet themi ne gjatë këtyre fenomenave? Ne ka mësuar pejgamberi alayhi salatu wasalam. E para për të është bëjmë dua. O Allah, mos na vraj me këta. Sa jo del me mit. Djeg, zjarr.
Djeg, ka njerëz i myt. Dhe nuk e dim kush kanë e myt. Apo njerëz që keni pa thot, mos e moj telefonin ngat, mos e moj baterinë ngat, se trokjo. Lej bateriat, lej këto, lut Allah ja. Mas bateria, mos anë gjeni bateria. Mos të troke kjo, mos të troke ajo. Lut Allah, la taqtulna bisaq. O Allah, mos na mbyt me vëtëtimën tanë, me bubullimën tanë. Pas e ka thonë pejgamberi alayhi salatu vesselam, dhe mos na shkatërro me azapin tanë. Allah ka azap fort. Zoti i madh ka azap fort. Shkoni të ndërum xhamat këtë nxet, këtë zhek, njëri s'e ka përcel. Ha? A 30 gradë. 30 gradë. Në Arabi 40 e diçka gradë. Apo, dhe përmendëm se në Irak, si vendi më i nxehtë në botë, dikun 83 gradë mënim. Edhe apet në tokë, nuk gjegët. Nuk gjegët miniherë njëri. Para më në xhenemin e Zotit xhel xhelal. Para më në zjarrin e Allahu subhanahu wa taala. Andaj kemi kujdes se me fenomenet e Zotit, me fuqitë e Zotit nuk bëhet ajgare. Kjo verë nuk duhet veç klimën me na i kujtuar, po të më na kujtuar edhe azapin e Zotit xhel xhelal. Kjo është frymë për frymës xhenemit. Kjo është frymë për frymës xhenemit. Andaj let na i kujtojnë këtë këto kanë Rabbul Alamin. Ka thënë Ibn Abbasi radhiyallahu anhu kur e dëgjonte ezanin e bubullimës, ka thënë subhanalladhi sabbahta la. Ka thënë i madh është ai i cili ti e të madhu ata. Për më farzani që ne Allahu na mundson me e dëgju sa mos më na plas vesht. Është shumë më e fuqishme është. Po ne banorët e tokës e dëgjojmë çat nivel mos më na plas Zoti xhel xhelal vesht. E çka ka bë? Ka bë doa, ka thënë i madh është ai që ti o i bubullim jetë madhu Zotin. Ti jetë madhu Zotin e madh subhanahu wa taala. Gjithashtu Abdullah ibn Zubairi, çka a kanë të mësu hadith. Kanë mësu njerëz ligjërat dhe ka bë bubullim e madhe. Ka bë vetim e madhe e kanal. Dhe ka filluar me lexu Kur'an. Mirë po i ka lexu ato ajete të cilat kanë të bëjnë me bubullimën edhe vetëtimin këtë Allahu subhanahu wa taala. Bubullima e madhnon duke falendëruar Zotin e vet dhe me laçet nga frika e Zotit. Dhe me laçet nga frika e Zotit, pastaj ka thënë, ky është një lajmërim shumë i fortë për njerëzit. Nuk ka lajmërim më të fortë se këto fenomene, po na nuk dina mi lexu ato. Si na të angazhojmë me diçka tjetër, është lidh zemra jon për tokë, është lidh zemra jon për material dhe nuk i lexon mesazhet e qiellës. A mesazhet vijnë pi qiellë të ndërum xhamat. Urtësit vijnë pi qiellë, të mirat vijnë pi qiellë, edhe lajmërimet vijnë pi qiellë. Për këtë arsye, duhet këto gjëra t'i lexojmë me kujdes të madh. Duhet t'i lexojmë me vigjilencë të madhe, sepse nëse sot nuk i morëm mësimet, ata do t'i pagujmë një ditë. Do t'i pagujmë me atë çka e ka përgatitur Allahu subhanahu wa taala për njerëzit. Pastaj e ka prur një kapitull tjetër Imam Buhariu, të cilin e ka quajtur babun men sa'ala Allah al-afia. Kapitulli i atij i cili lut Allahun për mbrojtje. Pro këto fenomene na e kujtojnë lutjen drejtuar Zotit për me lutë Allahun subhanahu wa taala me na ruaj nga gjithçka. Sallallahu al-afia. Pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam thonte sallallahu al-muafat. Lutna Allahun t'ju ruaje. Lutna Allahun t'ju mbroje. Kujdeset për juve, mos t'ju godite me diçka. Fa innahu lam yu'ta ba'da al-yaqin khayrun min al-muafat. Sepse njeriu nuk i është dhënë diçka pas bindjes në Allahun, edhe pse kjo ka transmetim nga Abu Bakr as-Siddiku radhiyallahu an, se nuk ka diçka mas bindjes që njeriu t'i jepë se sa ruajtja. Zoti më rujt. Elusim Zotin e Madh xhel xhelalu, që Allah na ruan nga çdo azab që ka me zbrit në tokë. Shikoni të ndërum xhamat, azabi vetë se ka nis me tregue simptomin e vet. Vrasje për ditë. Djali vret babën, vllau vllavin, nana qikën, qika nanën. Kjo është merr. Kjo çfarë azabi prit na tjetër? Çfarë azabi prit? Kjo është azabi që Zoti e shlon dorën e njerit. Njeri e dënon njerin. Njeri e shkatron njerin. Dhe kjo është fenomen tjetër për cilin do të flasim me lenin Allahu te bareke ve teala, se ne nuk kemi të morë mësim. Ne nuk kemi të morë mësim. Derisa të trokasë sicilit pineve në adresë të veçantë një ka një e keqja. Lutim Zotin e Madh që Allah të na ruan ya rabbal alamin. Na i mbledh mend ya rabbal alamin. Na ruan nga e keqja e insanëve,
e keqja e xhineve, e keqja e budallëve, e keqja e çoroditëve. Elusim Zotin e Madh xhelal xhelal që Allahu subhanahu wa taala mos na dënon me dënimin e tina, mos na dënon për shkak mëkateve tona, për shkak të metave tona, për shkak mangësive tona, për shkak atyre gjërave që ne i bëjmë me Zotin xhelal xhelalu nuk i do. Elusim Allahu subhanahu wa taala që Zoti jon xhelal xhelal na mundson që të jetojmë me Islam, që të rritemi me Islam dhe frymën e fundit Allahu të japë me iman. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim walhamdulillahi rabbil alamin.